njerëzit sa herë që dëgjojnë termin barazi gjinore, çdo herë mendojnë se është diçka që ka të bëjë vetëm me gra, ose që ne po dëshirojmë me alaku një buxhet caktuar vetëm për gra. Kjo s'është e vërtetë, domethënë është nuk nën kupton pikërisht këtë po. Jo, është domethënë e drejtë themelore e gjithë secilit, si je burr apo grua, nuk ka rëndësi. Ideja e barazisë gjinore është me kriju mundësitë barabarta dhe me pas drejtat barabarta, domethënë mundësitë barabarta, po jo diçka më shumë, është thjesht mundësi e barabartë dhe drejt e barabartë, cilën duhemi me kërku në vazhdimsi. Kështu që kur ne ju shpjegonim edhe i shtjellonim këto aspekte me këto, gjithë na thonin se edhe buxheti i komunës shpërndahet në mënyrë barabartë, si me gra, si për gra ashtu edhe për burra, domethënë për gjithë qytetarët, edhe për vajza edhe për djem. Dhe ne insistonim se kjo mund të jetë ndryshme, kështu që filluam me përgatit këtë analizë të tillë, në cilën i morëm gjitha dhënat për subvencionet cilat i jep komuna si në bujqësi ashtu edhe në sport. Domethënë për disa komuna të caktuara, edhe kur në bashkëpunim me to, veçanëse se ideja ka qenë që edhe të ngriten kapacitetet e këtyre zyrtarëve, bashkëpunim me to, ne kaluam për gjitha këto dhëna të segreguara sipas gjinisë për të parë kush kanë qenë përfituesit më të mëdhenj. Meqense gjithë jemi kontribues të buxhetit, ta shohim se dhe ajo është drejtësi, domethënë ta shohim nëse gjithë e kanë mundësinë e barabartë për të aplikuar, edhe për të përfituar. Se tash edhe kjo keq interpretohet mundësi e barabartë për të aplikuar, se mund vendoset aty një link, vendosen disa kritere përjashtuese dhe thuhet se gjithë kanë mundësi barabartë me aplikuar, por kjo nuk është barazi. Kështu që pas analizës që ne bëjmë, pam që ka komuna të cilat shpenzojnë, si me thonë, ndoshta 20 herë më shumë për kokë banori burr sesa për kokë banori grua. Edhe ishte shumë e lehtë argumentimi, edhe puna pastaj me komunat, kur kishim dhënat, edhe i shtjelluam se cila është gjendja, se atëherë ku ekziston problemi, pse në subvencionet në bujqësi që burrat marrin, me thonë, pjesa që shpenzojnë e buxhetit është shumë më e madhe krahasuar me gra, ose pse në sport shumica e granteve, subvencionet të cilat i peshin shkonin për klubet sportive të burrave, ndërkaq për klubet sportive të grave ose të femrave, domethënë nuk ishte diçka, përqindja ishte signifikante, shumë më e ulët për vajza dhe për gra. Kështu që filluam me i ndryshu ato, edhe filluam me i pa cilat janë, domethënë, sepse është shumë më e lehtë me e bindë, edhe dikë që punon në një institucion, sepse në fund të fundit janë shërbime civile, ata cilët zbatojnë gjitha politikat, cilat, domethënë, vendimarrësit, nëse kalohet një ligj në kuvend, atëherë i takon shërbimeve civil që ta zbatojnë. Ata janë persona, do thoja, më të rëndësishëm në këtë zinxhir. Kështu që ishte shumë më e lehtë i bindim ata për të bërë ndryshime tutje në ato politika në mënyrë që të gjithë të kishin mundësitë e barabarta për të përfituar. Edhe ne i udhëzonim që në rast se nuk ka aplikuar askush, mbase duhet punohet në këtë rast për shembull me nxënësa, me arsimtar të edukatës fizike, në mënyrë që dhe atyre t'ju shpjegohet se sa e rëndësishme është që një fushë e sportit brenda një shkolle fillore apo të mesme të mos përdoret vetëm nga djemt duke luajtur futboll, e vajzat janë shikuese, po të përdoret edhe nga vajzat edhe nga djemt, të kalojmë në sporte të tjera, të cilat mbase munden ku mundet me u shfrytzu fusha, domethënë edhe për vajza edhe për djemt, se kjo pastaj lidhet edhe me shëndetin ton si mendor ashtu edhe fizik. Sporti është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, po nganjëherë mënyra se si përpilohen politikat publike nuk shkon tutje për të menduar edhe këto aspekte, edhe pse ish dashur të mendoj. Kështu që këto kanë qenë, domethënë, eksperiencat, sepse punosh me komuna është, domethënë, e sheh rezultatin ndonjëherë mund ta shohësh shumë më shpejt sesa me nivelin qendror. Dinamika aty është shumë më ndryshe, do thoya, sesa me nivelin qendror, sepse ki të bësh me probleme shumë specifike, me të cilat ndoshta të jepet mundësia të intervenosh dhe të ndryshosh